Mr. Gavala of Kosovo, and Minister. Gjatë fjalimit të Donika Gërvallës ishte prezente edhe mund ta ketë përkrahur me duar trokitje. Por krahas ministres kosovare, cila tha se u shokua me prezencën e Ivica Dačić në konferencën për parandalimin e dhunës seksuale, reagoi edhe mbijetuara e kësaj dhune shyrete Tahiri Sulejmani, vetë se kjo edhe e lëshoi sallën. Nuk e ndjeva veten në rahat edhe mirë. Kështu që ekipi është marrë me këtë çështje. Kjo tha se e pati të vështirë të përballet me njërin nga përgjegjësit e këtyre krimeve në konferencën që po mbahet në Londër. Unë kisha propozuar edhe çështë duhet me kon që në hira tjera me qenë matë vigilant edhe tjenë matë sigur se si ndihen të mbijetuarat. Por fjalimin e Dačić që dëgjoi me vëmendje drejtoresha e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve. Gjatë asaj kohë Feride Rushiti tha se u ndje e irrituar. Mua të ligjërata sikur para studentave duke thënë që Serbia duhet ta punojë në parandalim, të edukoj të rritë dhe të ndaj përvoja e veta. Ndër të tjera, Dačić aty pohoi se Serbia u kushton vëmendje të veçantë viktimave të dhunës seksuale derisa edhe i ndëshkon individët që kryejnë këto vepra.